This is from Amsterdam! Woo! Okay, haide, eu mi-e perfectă. Am gata. Popresim biletat. Do t'i trëmbi ai. Marim biletat këtu për të hyrë tek madam. Shqiptoje të lutem. Tuso. O, mesi, urime. Po, shumë shkurëtër është. Nuk se farë. Filon experiencea jonë. O, pëse është turbo. Welcome to Madame Tussauds. Take a breath. Feel the fun. Thank you. Jolie. The winner is... Leonardo DiCaprio, when you got champagne, super elegante the door. They can't put it there. She's in my new pussy, she's in my pussy. She's in my Wow, Fiona! Hi, Fiona! Shreku je. Ju ftoj tani të takoni ikonën e bukurisë, Marilyn Monroe. Do you want a balloon? Ndoni një tullumbash që saj frikshëm. Hi! Super funny! Live! Uva! Ju fjetëroj fustan! Rafael, sa të shko nga futi? Kush është kjo? Rafael Lëviz, do shboksje. Kjo është kickboxer, Rafa Ulli. Ulli, wow. Musa, fix. Come on. Së shket, jaketa. Futemi tek fashion backstage. And they gave me fustanin e Kate, Gigi, and the candle. Po Niki, do merresh me gruan ti me moj. Wow, shiko. Atëherë le të provojmë lukun. Këtu të luajmë direkt, ja. Nuk ke nevojë për make-up është. Po Niki. U asku të mua disa. E gjatë sa ti? Me gjatë. Afro që këta putësh në faqe? Sari. Wow, backstage, sa bukur! Është shumë bukur njërës për knaqemi, duhet ta bëni pa tjetër si experience, 25 euro, kushton dhe për person. E ka pa mat njërës, qa bëjë të regë, dire video, dire, ndërko që u prisa, shikoni qa bënë burim. Prit! Wow, pusi në bus, Naomi, në? Naomi është atë? Po. Shikoni Rafaeli, nuk i ndaj pjesë të ti. Cheers! Ariana! Ariana! Edhe Michael Jackson! Ke ka bërë undën, pati, ke ka bërë një undën? Mire ka, mire! Sa mire pa të undën? Naturale ka! Wow! Nuk e di ky moment ka shumë emocione, është dhoma e Ana Frank. Unë e kam lexuar librin 2 herë, edhe shumë kemi pa. Po të qkem edhe të muzeurit kemi pa. Wow! Të rrundë afrë vakën të plekë. Së përbërës të avatë. Ishtë në fajnë. Edhe mua që më kërën të gjitha fjallë që shkruan. Edhe mi. Ma ujtë të takoj pak të shoqen të ndë, se jeni patriotë të dy nga Gjermania. Ti si? Edhe këtë të gjitha, do të gjitha Amerikane. Do të të vizitojmë. Falem, deri, të përës të të mirë. Po tani kemi një konflikt interesi, të ty apo këtu? Ha, si me ndonë? Ti shëra me nerva. Si me nerva, ore? E ka me rafin. Maksima edhe Aleksandri. Tu kemi vlog me Enzon. Ua, do bëjmë vlog bashk. Enzo, si ndihesh? Si ndihesh i po del të kanali ashtë si të të Welcome to my channel. Shiko fikti të kamera ime. Okej. Hajde, bëjmë dy vloggers together. Ja, edhe unë bravo në fund internacionale. Collaboration internacional. Po s'ma varë fare. Tu kemi Television Network, hera par që Ilda del në televizore dhe shikon një qëfar bën, po qëfar bën moj veli në dashur. Einstein, a beko pak, jeve do prekej qik ma se bëjmë inteligent. Prekej qik të stashet ma se të inteligent. Oke. Ora vajl preke se mos ke nevoj. Kam plot në shumë zaj. Halo. Halo. Jemi të vëndu punë, po punëm.
Mirë se erdhët në Amsterdam. Grie. Grie. Shkule, ha? Çfarë ndodhi? Na vazhdo. Okej, ja ja, hajde, hajde me mua. Do t'ju tregoj se sa e fuqishme jam unë, meqenëse s'u besoj me urek. Hajde. Jepi. Hajde, pritë të telefon. Një, fort. Hop. Hapë, fort, fort. Na shpipi. Sa po dollëm, eksperienca jonë si unë djetë, na tregoni pak. Shumë i takova gjitha pa njerës si një. Jo, që i një, po si kështë takuar më për para. Juve grupi si kaluat? Super, super. Kemi edhe një eksperiencë tjetër që ishte në ofertë, edhe fillon pas një orë, kështu që një orë do të bëjmë ndonjë xhiro, besoj, ose do ham ndonjë gjë, se na ka marrë edhe pakuria. Pastaj është shumë interesante se o do friksohemi, o do qeshim, tha. Edhe është... i friksojmë ato. Ose do i friksojmë ne. Tha është pia horrorit. Hajde. Do ha. Wow, thanks. Thank you guys. Kush ka marrë salat, Mauricio? Yes. Më i shëndetshmi grupit. Në McDonald's ha salat. Ju bëf që mirë. Unë kam me pull edhe Ilda ka chicken, McChicken. Mauricio ne kemi kështu, ndryshe. Edhe me salat. Put një salat të gënjej vetën që pëha mirë. Nja bën një zezili pastaj dhe thonë që bobo sa hapi vitin atë gjithës. Dhe me një patatina. Sa i shishme. Grupi është tani gati edhe me barkun plot për të eksperimentuar dhe Amsterdam. Se kuptoj atë pjesën tjetër. Ja këtu, po se deshifroj dot njerës. Kjo këtu. Kemi fan, kemi një fan të frikshëm. Kemi një interaktiv teatr dhe në aktor Horrible. Edi nuk e di sa do mundemi të filmojmë, por do përpiqemi. Po duhet edhe ta shijoj njerëz, ma bëni halal nëse nuk filmojmë. Ja dhe shenja që nuk filmohet. Nuk lejohet. Sa mbaruma, o zot, shtëpia horrorit. Mirë, ishte e bukur zgjati 2 orë, edhe u mërzitëm pak, por njerëz ja ku keni një youtuber shtrik të certifikuar të pare në histori. I thashe dhe shoqërisë time u certifikova së shtrika e grupit. Ja ku certifikata ime se mora pjesë të një loj. I ku kjo e certifikatës, tani, gjithë eksperienta jo nuk u filmua dot, por ka 4 foto që do t'ja të regojmë. Të gjitha online, por këto kemi printuar. Shikojni pak. Ne që i presim kokat burrave, edhe burra që ne i presim kokat ne. Në radhë. Në radhë. Prisë të kemi dhe tjera. Ja ku është tjetra. Qa është kjo palivje? Ska që? Vetë keni dalë, kështë? Kjo është e njëta, këtë të ta kemi të dhëja. Okej. Ka të tekta, njëra është e bukur, tjetra jo. Ajo me zjarë. Po të merje 2, bëndi 20 euro. Po të merje 4 të printuar dhe të gjitha online 25 euro. Pra ne morëm 4, ne 2 nga pëlqyën, po pëse të përgonim... Kërë. Më mi dham dhe 5 euro i morëm gjitha. Që t'i shqojmë, që t'i dajmë edhe në Instagram. Kemi dhe në 100 euro, këtë edhe një kuponit. Orin 25 gjitha ishë. Në nëse jash 50 unë, do da rizu 50 unë, mojë jam 100 euro. E shë më zdila t'i se ka zani më leturinë. Le t'i tregojmë të gjitha anët e Amsterdamit. Kujdes. Edhe kush më shikonte me këtë letrën, thoshte kujdes se kemi një witch over there. Momenti për një souvenir. Ua, shikoni çka ka këtu. Nuk e di nëse do më lejohet të postoj në YouTube, por po i shmang për momentin. Ne duam këto. Është një top 3 euro, 4 top 10 euro. Merë në i të bukur. Që nga viti 2018, të më thënë, sa vite janë? 10 vjetë, rikthehemi të number one Holland fries. I kemi provuar kërë kemi qënë me Mauricën tani, dhe t'i provojmë të 4 bashkë, pra patate sonde. Dhe shrava. Ka shumë rrath. Kjo është e imja medium me cheddar provoje. Edhe këtu kemi me mayo, edhe large me, wow, Rafael, qa bëni këshu?
Shumë mirë. Come on. Vetëm unë po diet, vetëm unë. Po, ti varga të gjithë. Cheers. Është shumë, është shumë sa që mua po më dëm krau. Po, po. Shikoni sa është, wow. Back to the hotel. Më në fund të gjithë për majnë frëm si elefant. Jemi shumë të lëndur. Edhe më thënë ajtë se do të knaqesh. U knaqesh? Ku do mblidhemi, të cili i dhom, të cila? Mauritius ka marrë rogën e parë, edhe na ka qiratur me të ëmbla. Me të ftohta dhe të ngrohta. Jo, ishte ideja që do të bënte një pagesë. Të ëmblash, të hash gëzuar, o Rafael. Kam parkuar makinën dhe kemi lëshin të Amsterdami në këmbë. Nuk e lëmëtur? Jo. Dhurat për të kishë se kjo s'kisha marra, jenë jetë të tine. Ua, që thot kjo? E, ka marrë një Oreo, mini Oreo. Do të shëmë dhe. Shëmë dhe t'i shu, një rishu. Mi mëngjesi nga dita tjetër, ja, si bërin pushime vajzat, se përmbule Rafaelin që është ande mbrapa. I kemi bura në gjumë, po unë vikëshu si hajdu të këtu të dhoma Ildës me Dyson në dorë që të bëjmë flokët. Mëngjesi. Mi mëngjesi. Po i këshu për të pasë që. Wow. Je për sinuse. Një sinuse, po si ato. Në Francë. Po vëndi në Francë. Buko, falim dirë, të lumë që... Po, mund t'i hapim, tani, besoj. Prit, kemi fazën e dytë. Kemi fazën e dytë, tani t'i hapim. Tani kam vendos këtë kokën tjetër, edhe do fillojmë që t'ja bëm pak më onde naturale, se e kemi bërë si tha, si ato të kubej elementi. Si ku ka funduar në prizë? Jo. Si një të shenë. Një sekund, tani i ke naturale. Okej, se do bjen dhe pak vetë. Shumë bukur, yllë, vasa, yllë. Dhe në paru kërin dhe me shumë bukur. E vetë mja klientë i mja njerës që me lavdëron punën, se kujdo që ja bëj, gjenën të pak e naqë, shumë bukur. Dhe jo, ma më përshim i tërë. Yllë. Shumë bukur. Që i ke flokët me super volumë, po, janë fikson dhe që në duat, leta dhe të po, nuk kemi përdor as kremra njerës, sepse nuk ishim... Very nice. Very nice, hajde amë mëngjesim tani, që pas të rrgullojmë pak edhe unë se që si jam përsi mjerane. Flokët e mija. Kështë të njësë... barku im një ashta. Edhe dita e fundit, dalim nga hoteli, kemi për të bërë check-outin, prap në këshu, ndeshra me ngjyra të hapura, nuk kemi kombinuar sot, nuk kemi diskutuar fare, më sakti kishim bërë gati roba që në shtëpi, a mund të shtypim nishin zemë, por këtu i ndryshuam, në varsësi të kohës. Nuk e dim ku do shkojmë sot njerëzrinje këtu me ne për të zbuluar edhe ju se do tjetë një last minute decision. Dita sot me ka njës vetëm me nga tresa. Kemi nga truar dy herë. Unë, si s'kemi nga truar? S'kemi nga truar, që pjesë ajo kështë të bërë teletransporto. Unë kesh kuptuar. Jo nga tri, po kesh kuptim. Nëjse, kemi ardhur tek diçka... E s'kemi nga kesh kuptuar atë? Jo, njërës, donim të bërim një foto, tek ajo shenja, ku kemi që në vitin 2018 edhe shkuat I am Amsterdam. Edhe ajo ka qënë më përpara tek muzeu, se shenë... Riks muzeu më duke. Po, që është diku në qytet. Ndërkohë ne e vendosëm atë shenjën të location edhe në qënë në aeroport. Dhe me zënë, ata e kanë transferuar atë gjitha të shkrymin e kanë transferuar atë jetë. Ani këta ma kuznojnë mua që në qove në aeroport. Po pëse fa i mësh? Google Maps ti, atë jetë ndori. I është fa i bashkisë, të të ka lëvizur shenjën. Nëse, tani kemi gjetëm një vend tjetër, si përfundim shkuam, e gjetëm në aeroport, por nuk bëm foto, se thamë serzis, bresim dhe tani në aeroport me bëm një foto atyr, si kur s'kishtë kuptim fare. Edhe kemi bërë 10 minutat të tjera rrug për të shkuar të një muze upside down, kështu quhet, edhe besër e kuptoni nga emri, por ku është tani është ideja? Kush, atër jemi. 92 metra, nga do këtemi tani? Majtaskë. Para... Nga dyjëm, nga dalja. Ske rrug tjetër. Hej gjetëm, the upside down. Putemi këtu pësaj. Experience starts here. Këtu fillon eksperienca. U futëm. Hajde u futëm. Qa është? Që e si është? U, le të merë amandë ati. Masë. Masë.
Duk është sikur në të dhohesh. Në është në të dhohesh. Ua, po të vini të kemi më. Ua, sa gej që. Dole. Ecë, putu. Sa gej. Ecë. Uta iluzioni. Ram! O, zot sa iluzioni! Të më dhenë këtu edhe ikim këtej. Oh, disco balls. Bum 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 bebe bum bebe bum bebe bum. Ua, avion! Sa një është momenti që unë të hymë në avionit tim personal. Po, ja, ku i kemi valigjet. Po, zotri! Mos në haro valigjet, ore. Kërë valigjet. Kyrë se kur të dalësh. Wow! Ta, hulluni, kjo serviri me një shampaj. Faleminderit. Jeta lux në Amsterdam. Dhe na bëjmë Amsterdami të vrasim vetë kur të kthehemi në Gjermani. Timit? Ju lutem qetësi, tani kam nevojë ta shijoj këtë udhtim. Po për zotin, unë kështu nuk kam frikë në avion, po të jem me këto kushte. Do? Po të lutem. Ty ndjet më shumë se tjerë. Lutem zemër mobilizohu që të më sigurosh një gjë të tillë që unë të udhtoj ku të dëshironi ju. Okej. Okay. Zonja apo mbriti në destinacion, ju lutem. Zuar, le të shkojmë në Maldives. Po, është për jashtë apo ju të pret një Rolls Royce për ju çuar te kontrolli pasaportave. Ne nuk kontrollojmë pasaporta se ne jemi VIP-a dhe na njeh gjithë bota. Po, dhe VIP-at kontrollojnë pasaporta, sa për vjeni. Po ja dhe avioni e parkuam. Faleminderit që për këtë experience të mrekullueshme, kushtoj 26 euro nëse dëshironi ta provoni njerëz në Amsterdam. Kështu që ne tani ikim. Paroj. Let's go. Pjesa më shkënjyese është pjesa e pritimit të fotografive. Shikoni pak sa cheap edhe po, jo, po. Fare me kualitet.
Qo t'bilek të? Po, kemi me kokë poshtë. Po pra, kuptojnë që jeni duke ular me kokë poshtë, po ideja është janë shumë të vogla, edhe kushtonin 8.5 euro 2 copë, ose 5 euro vetëm një. Ne morëm 2, sigurisht një për ne dhe një për Rafaelin dhe për Ildën, por ideja është që bëni mirë nëse do vizitoni këtë The Upside Down këtu në Amsterdam, të merë një kamerën tuaj, unë jam e lumtur që kam filmuar, edhe një iPhone minimumi që të bëni foto të bukura për të Instagram juaj, se vërtet ishte vende shumë të bukura. Ku do ikim unë nuk e di, por rëndësi ka që është ditë akoma, nuk kam mbaruar ditë akoma dhe meritojmë dhe një aktivitet tjetër. Buk, thot boti. Buk dua, në sot vetëm të hanë e kanë mundin e kanë shëndoshur. It's time for book. It's time for book. It is Mish Mogara. Joga come prima modo tiro per di tindi. E la tina do mi prendo nel Zimbabwe. Në Zimbabwe ku le rafi. Po i thot Mauri të mos bëj zhurmë dhe Rafaeli më thot mos më pi më bileta në këto vende, mi pre në Zimbabwe që të ulërasim të flasim si çdim në shqiptarë. Ok, grazie. Grupi mbërriti në destinacion, erdhi në Gjermani. Nuk shikoni dot gjë, po marrin valizhet në këto momente edhe ikim në shtëpi. Hape, sërtisho. Bek këtu të shpia në Gjermani edhe janë të lodhur të gjithë edhe unë po ashtu. Kjo ishte part 2 i aventurës tonë në Amsterdam. Uroj shumë të ketë pëlqyer, mbi të gjitha të ketë pëlqyer edhe zotit Rafael, sepse për të ishte kjo surprizë, por jam e bindur që jemi kënaqur të gjithë bashkë edhe do të jetë një kujtim shumë i bukur. Ma, shifemi të video tjetër.